Por këtë mëngjes duke marrë fjalët e një predikuesi, ai thotë kështu. Jezu Krishti është dielli i shpirtit të apostullit Paul. Jezu Krishti i kryqëzuar është gëzimi dhe kënaqësia, ngushëllimi dhe paqja, shpresa dhe siguria, themeli dhe vendi i pushimit, arka dhe streha, ushqimi dhe ilaçi i shpirtit të Paulit. Ai nuk e vriste mendjen duke menduar për gjërat që kishte bërë apo për mënyrën se si ai kishte vuajtur. Mendja e tij ishte e pushtuar nga mirësia dhe drejtësia e Krishtit. Ai mendonte thellësisht mbi atë çfarë Krishti kishte bërë, mendonte për vuajtjet e Krishtit, për vdekjen e Krishtit, për drejtësinë që kishte marrë nga Krishti, për shlyrjen që e mëkateve në Krishtin, për gjakun e Krishtit, për punën e mbaruar në Krishtin. Në këto gjëra mburrej apostulli Paul. Pra, me plot gojë mund themi që Krishti ishte dielli i shpirtit të tij. E vërteta, pra, kush ishte Krishti? Çfarë kishte bërë Krishti? Dashuria e tij e madhe, që ai kishte treguar ndaj tij, ishte ajo pikërisht ky meditim i vazhdueshëm që mbushte zemrën e tij me gëzim, me dashuri, edhe ndriçonte vazhdimisht mendjen e tij. Jeta e tij pra kishte në fakt një qëllim të vetëm. Ai rrotullohej siç rrotullohet toka rreth diellit, ai rrotullohej gjithë jeta e tij, vërtetej rreth Krishtit, rreth lavdisë Krishtit. Në mënyrë që ta njihte Krishtin dhe ta bënte të njohur Krishtin. Pra Jezusi, në fakt, ishte gëzimi i tij. Në fakt, ky diell që në fakt ndriçonte Paulin, edhe kjo ngrohtësi, pra kjo dashuri e Krishtit, pikërisht shihet shumë qartë në letrën që ne po studiojmë, në letrën e gëzimit të Paulit, letrën drejtuar Filipianeve, dhe kemi quajtur në fakt Jezusi është gëzimi ynë, dhe Jezusi është gëzimi në kuptimin që duke vënë vazhdimisht Jezusin në qendër të jetëve tona, ne do të përjetojmë gjithmonë gëzimin e tij pavarësisht nga rrethanat. Pra gëzimi nuk varet nga rrethanat. Madje gëzimin e gjejmë vetëm në Krishtin dhe jo në një jetë pa të lashe ose në një jetë të mbushur me sa më shumë gjëra materiale. Gëzimi ynë është Jezu Krishti. Dhe sot këtë mëngjes në fakt do të vazhdojmë me letrën e Filipianeve, do lexojmë në fakt në vazhdim vargjet 27 deri në 30 kapitulli 1, le të hapim Biblat atje, ose në fakt ju inkurajoj që në fakt keni një Bibël vetë gjithmonë, ose nëse nuk keni gjithmonë do të gjeni, shpresoj që i gjeni poshtë karikës tuaj. Unë gjithmonë preferoj që më e mira është kemi një Bibël të kësaj natyre, sepse nuk na shpërqendron telefoni është shumë e mundur që na çojë diku tjetër aty ku nuk duam të shkojmë. Por së bashku ne do të shikojmë Filipianeve kapitulli 1 vargjet 27 deri në 30, gëzimin në përkushtimin e përbashkët për ungjillin e Krishtit. Kështu që le të lexojmë këto vargje. Në fakt unë i kam vënë edhe në ekran për neve, edhe kam pas një arsye thjesht për ti nënvizuar disa prej gjëra rëndësishme që gjejmë në pasazh. Le të lexojmë këtë vargje. Ju veç silluni denjësisht ndaj ungjillit të Krishtit, që kur të vi e t'ju shoh, ose nga larg kur s'jam aty, të dëgjoj për ju se qëndroni fort në një frymë, duke luftuar bashk me një shpirt për besimin e ungjillit, duke mos lënë të trembeni në asnjë gjë nga kundërshtarët, kjo është për ta një provë humbjeje. Kurse për ju shpëtimi, dhe kjo nga ana e Perëndisë. Sepse ju është dhënë hiri për hir të Krishtit, jo vetëm që të besoni në të, por edhe të vuani për të, duke patur të njëjtën betejë që e patë në mua. Dhe tani po dëgjoni që është në mua. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Le të lutemi së bashku, le të lutem që Zoti na flasë përmes fjalës së tij. Le të lutem. Padre dashur, ne vim në praninë tënde të shenjtë. Ne falenderojmë këtë mëngjes që ne jemi popullit, që ne jemi bitë tu. Falenderojmë që ti ke nisur të punë të mirë në ne dhe do përfundosh deri në ditën e ardhmës së Krishtit të dashur. Edhe falenderoj Zot që
ne kemi mundësi të dëgjojmë fjalën tënde, dhe lutem që këtë mëngjes ta zbulosh veten tënde, ta zbulosh veten tënde përmes fjalës tënde në birin tënd. O Zot, lutem na ndihmoneve të kuptojmë fjalën tënde, ndriçojmë mendjet tona, në hap zemrat tona ndaj saj. Lutem o Zot që me hirin tënd mund të shpall kushti i jetës, çfarë ti ke bërë, dhe ne do të ndryshohemi prej fjalës tënde në mëngjes. Do të transformohemi. O Zot, lutem na mëso, na bind, na ndreq, na rrit në shenjtëri. Në pajis tërësisht për çdo vepër të mirë, në adin tonë. Në emër të Krishtit, e lutemi. Në fakt, të letra e Filipianeve që ne po studiojmë, lejo të bëj një përmbledhje shkurtër të vargjeve që kemi parë deri tani, me që hymë në një pjesë të re të letrës. Pjesa e parë në fakt fokusohet tek pali, domethënë edhe çfarë ndodh me të, dhe të ardhmen e tij, dhe pastaj ai kthehet që drejtohet pastaj Filipianëve. Por pasi ai ka prezantuar ose ka bërë një përshëndetje të zakonshme që në fakt mbushur plot me ungjillin me hirin e Perëndisë, në vargjet 1 deri në 2, në vargjet 3 deri në 6 ne shikojmë që apostulli Paul thot atyre që ai kujton atë vazhdimisht me falënderim, me gëzim për të gjithë ata, edhe i falenderon Perëndin për ashtu i gëzuar për pjesëmarrjen e tyre në ungjillin, në pjesëmarrjen për pranimin e ungjillit, në mbrojtjen e ungjillit, në vërtetimin e ungjillit, dhe pastaj në vargjet 7 deri në 8 ai na kujton edhe që pse ai thotë e ndjej thotë ta them këtë gjë për shkak të dashurisë, thotë që unë ju dua me të njëjtën dashuri që ju ka dashur Krishti, kujton dashurinë e Krishtit. Dhe pastaj në vargjet 9 deri në 11 kemi parë lutjen që ai bën për ta, pra rritjen e dashurisë së tyre në Krishtin, ndaj njëri tjetrit, dallimin e gjërave. Pastaj vim tek vargjet 12 deri në 18, ai u shpjegon situatën në cilën ai ndodhi dhe u kujton atyre që të mos shqetësohen për apostullin e tyre të dashur, për teologun më të madh të kohrave, pra si ka mundësi që ai të ishte në burg, edhe ai thotë mos shqetësoni, sepse unë jam në vargojnë për Krishtin. Pra i quan jo vargojnë të Romës, por vargojnë për Krishtin, edhe ai vazhdon të dëshmoj përmes vargojnjeve të tij kush është Krishti, dhe çfarë ai ka bërë, dhe madje ai na thotë që Zoti është sovran, dhe madje përmes dëshmisë së tij, përmes vargojnjeve të tij, ai kishte pasur mundësi të vazhdonte të predikonte kush ishte Krishti dhe çfarë ai kishte bërë Krishti, dhe ai ishte gëzuar që ungjilli vazhdonte të predikojë madje përmes tij. Shumë veta madje kishin marrë inkurajim nga vargojnjët e tij për ungjillin, dhe thot madje që gjithë proteriumi dhe shumë të tjerë kishin dëgjuar ungjillin, dhe proteriumi kishte mbi 16.000 njerëz, pra bashkë me të tjerët. Ai gëzohet që ungjilli pra nuk ndalohet, ungjilli vazhdohet të predikohet, besimtarët të tjerë kanë marrë inkurajim prej dëshmisë së tij. Ai thot disa madje predikojnë ungjillin për të smirën time dhe disa për të shtuar vuajtjet, disa e predikojnë për arsyeën e mirë, për motivin, nuk ka rëndësi thot për mua, rëndësi ka thot që predikohet Krishti, dhe kjo është çfarë më gëzon, dhe kjo çfarë do të më gëzojë. Pastaj në vargjet 18, fundi i vargut 18 deri në 26 e parë nga herë kaluar, që ai thot madje edhe në të ardhmen thot do vazhdoj të gëzohem në të njëjtat gjëra. Do të vazhdoj të gëzohem pavarësisht se çfarë ndodh me mua thot. Nuk ka rëndësi thot nëse unë do të jetoj apo do të vdes, ajo çfarë ka rëndësi për mua është Krishti. Fokusi i tij është Krishti. Unë jetoj thot për Krishtin dhe për lavdinë e tij. Ai thot ai ka besim madje gjithashtu në lutjet e tyre dhe në fuqinë e ndihmën e frymës së Krishtit, që ai do të vazhdojë që me guxim të shpallë kush është Krishti dhe çfarë Krishti ka bërë edhe në vargojnë e tij, edhe në sprovën e tij, edhe në gjyqjen e tij, për të vërtetuar ungjillin. Pra ai do të vazhdojë me guxim të dëshmojë kush është Jezu Krishti. Pra për këtë thot jam në botë. Pra vargojnë nuk më pengojnë, dhe ai thot që madhërohet, lavdërohet Jezu Krishti, sepse fokusi, dielli i tij, pra asaj çfarë ai rrotullohet, çdo gjë e vërtetë rreth një gjëje të vetme, dhe ai thot që sepse për mua të jetuarit Krishti dhe vdekja fitim. Pastaj në vargjet 22 në 26 shpjegon dilemën e tij, midis dëshirës së tij të madhe që është shumë më mirë thot jem me Krishtin për mua, dhe dëshirës thot që të vazhdoj të jem në tokë, të shërbej Krishtit, të shërbej juve, të jetoj për gëzimin dhe për parimin e besimit tuaj. Dhe ai thot unë zgjedh jo më të mirën për mua, thot, por zgjedh çfarë është më e mira për juve, thot. Që të vazhdoj të jem me juve për parimin e besimit tuaj dhe gëzimin tuaj. Pra vjen re, Krishti është dielli.
i shpirtit të tij, që ndërçon dhe ngrosen ngrojet. Dhe edhe shikojmë madje këtë dritë, këtë dashuri, të përna për cilët edhe përmes vargjes 27 dhe 30. Duke na treguar për dëshirën e tij të vetme. Në fakt që është dëshira e vetme e Krishtit për kishën. Pra vëllezër e motra, këtë mëngjes në këtë vargje Perëndia në Krishtin, përmes apostullit Paul, na tregon cila është dëshira e Perëndisë, cila është dëshira e Krishtit për ne si kishë. Dëshira e vetme. Në fakt ne lexuam këtë vargje dhe apostulli Paul në këtë vargje kthen vëmendjen nga vetja e tij, nga situata e tij, nga ardhmja e tij, kthen tani te ata, te uniteti i kishës, çfarë ata duhen të jenë fokusuar dhe shpreh pra dëshirën e tij, që në fakt është dëshira e Krishtit. Dhe çfarë ne do të shikojmë këtë mëngjes, që sot do ta përmbledhim këtë mesazh, është që ne do të përjetojmë gëzimin e Zotit, kur ne si qytetarë të mbretërisë së Perëndisë në botë, do të jetojmë në mënyrë të denjë për ungjillin e Krishtit, ndërsa qëndrojmë fort me Zotin, me një frymë të përbashkët, duke luftuar së bashku për përhapjen e ungjillit, me guxim, dhe duke mos u trembur nga kundërshtarët e ungjillit, sepse hiri i Zotit është i mjaftueshëm për këto ata. Pra gëzimi ynë si besimtar në çfarë konsiston? Konsiston pikërisht në rritjen e besimit. Konsiston në të jetuarit dhe të qëndruarit së bashku, krah për krah njëri tjetrit, të jetuar sipas ungjillit për ungjill. Dhe kjo është pak a shumë në thelb çfarë apostulli Paul na thot në këtë vargje. Pra jetoni si qytetarë të mbretërisë së Perëndisë në përputhje me ungjillin për përhapur ungjillin. Pra ky është gëzimi i besimtarëve. Dhe në fakt ishte goxha e vështirë për t'i përmbledhur përgjegjë mënyrë se si ti ndaje këto vargje, edhe duke përpjekur të jesh besnik ndaj tekstit, por edhe një mënyrë që të ndihmon për të kujtuar ose për të mbajtur mend çfarë na mëson këto vargje. Unë kam bërë diçka, nuk e di nëse është më e mira, por kjo ishte më e mira mundshme që unë mund bëja, është që në këto vargje gjej një nxitje kryesore për një arsye kryesore me një qëllim kryesor në dy mënyra kryesore që të njohim gëzimin e Zotit në ungjillin. Pra bani mend, një nxitje kryesore me një arsye kryesore, me një qëllim kryesor, në dy mënyra kryesore dhe mënyrë që të njohim gëzimin e Zotit. Dhe të shikojmë nxitjen kryesore. Nxitja kryesore gjejmë pikërisht në vargun 27. Edhe shikoni çfarë na tregon në fakt në vargun 27. Jetoni thot si qytetarë të mbretërisë së Perëndisë në një mënyrë të tillë që jep besim, kredibilitet ungjillit të Jezu Krishtit. Edhe shikoni edhe një herë vargu 27. Ju thot veç sillu denjësisht ndaj ungjillit të Krishtit. Pra vjen re vargu 27 fillon ju thot, që është në shumës që të thotë që drejtohet të gjithë besimtarëve në tërësi, pra gjithë kishës së bashku dhe gjithë secilit. Pra kjo është përgjegjësia e çdo besimtari, pra i drejtohet të gjithë kishën, drejtohet të gjithë neve. Dhe pastaj fillon me fjalën veç ose vetëm këtë gjë keni parasysh këto. Po pra një gjë vetëm keni parasysh. Një gjë thot ka rëndësi për ne besimtarë. Një gjë ka rëndësi për kishën. Pra edhe një, çfarë është gjëja më e rëndësishme për një kishën e Krishtit? Çfarë është gjëja më e rëndësishme për çdo besimtar? Çfarë është gjëja e rëndësishme për ne gjithë si kishë? Ju thot veç silluni denjësisht ndaj ungjillit. Dhe kjo na tregon pra gjën kryesore që i përcjell asaj kishë dhe ne si kishë. Thekson pra cila është gjëja më e rëndësishme. Pra një gjë vetme që ne duhet kemi parasysh. Dhe redukton pra në një gjë të vetme. Ky është thelbi në fakt i jetës së Krishtit. Në fakt nga këtu rrjedh gjithë vazhdimësia e letrës, pastaj më mbrapa deri në fund të kapitullit 2. Dhe kjo është çfarë ne duhet kemi parasysh, shqetësohemi. Kjo është çfarë ne duhet na shqetësojë, kjo është çfarë ne duhet kemi parasysh si kishë dhe si besimtar. Dhe apostulli Paul në një farë mënyrë, në fjalët e një autori thotë, unë dëshiroj që ju si kishë, si një komunitet e krishterë të jetoni në një botë mashtruese dhe të rrëmt, të jetoni një jetë të denjë për ungjillin që ju besoni dhe shpallni. Dhe shikoni pastaj në kapitullin 2, shikoni edhe një hapeni letrën e Filipianeve kapitulli 2, vargjet 15 dhe 16. Dhe aty e ripërsërit të njëjtën gjë. Dhe thotë
që të jeni të paqërtueshëm, pra në fakt shikoni që nga vargu 14, bëni thotë gjithçka pa murmuritje dhe pa mëdyshje, që të jeni të paqërtueshëm dhe të pastër bijtë Perëndisë, të patmet në mes të një brezi drejtarak dhe të çoroditur, në mes të cilit ju ndriçoni si peshtarë në botë, duke mbajtur lart fjalën e jetës, që unë të kem me së të mburem në ditën e Krishtit, se nuk veprova kot dhe as nuk mundova kot. Pra simboli i thot në një mënyrë të denjë kush ne jemi dhe çfarë Krishti ka bërë në jetën tonë. Dhe vini re që folja në shqip është këtu silluni dhe është në formën urdhërore dhe është në fakt një folje interesante. Kjo folje në rrënjën e saj në origjinal do thotë të sillesh si një qytetar i një qyteti. Pra, siç mund të themi për shembull, ti je nga filan vend, mos e turpro vendin tënd. Pra, je nga një vend i nderuar, nga një vend i madh, nga një vend i rëndësishëm. Dhe në këtë kontekst apostulli Paul po flet. Pra, fjalë për fjalë do të ishte më mirë të përkthej, jo silluni, por jetoni. Jetoni siç u ka hije qytetarëve, po qytetarët kujt jemi ne? Ne si qytetarë nuk jemi qytetarë të ne jemi në Tiranë, por nuk jemi qytetarë të Tiranës. Ne jemi shqiptarë, por jemi të krishterë. Jemi qytetarë të qiellit, qytetarë të mbretërisë së Perëndisë që jetojnë në botë dhe këtu jemi për të shpalosur kush është Perëndia dhe çfarë ai ka bërë në Jezu Krishtin, të shpaloset karakteri i Perëndisë përmes Ungjillit që ai na ka dhënë, na ka shpëtuar, pra të njihet kush është Perëndia. Pra pse zgjedh apostulli Paul pikërisht këtë lloj gjuhë, pra silluni si qytetarë. Ata ishin qytetarë romak dhe mburrshin fort me të drejtat dhe privilegjet që ata kishin si një qytet romak në Maqedoni, megjithse ishin shumë larg nga Roma, ato qeveriseshin nga ligjet dhe nga mënyra e një shteti romak, qyteti romak. Dhe apostulli Paul po thotë kështu, ashtu si Filipia është një koloni e Romës, thotë në Maqedoni, po kështu edhe kisha, ne, thotë si kish, jemi kolonia e qiellit në tokë, kolonia e mbretërisë Perëndisë në botë, që të jetojmë, thotë, si njerëz të mbretërisë Perëndisë në tokë. Duke qenë se kisha pra edhe njëherë, është kolonia e Perëndisë, e mbretërisë së tij mbi tokë, ajo ka një mision në botë. Ne jemi këtu në botë me një mision, nuk jemi këtu për të rahatuar, nuk jemi këtu për të ngrehur çadrën. Ne kemi një arsye caktuar, kemi një qëllim caktuar për cilën jemi këtu në botë. Pra, për përhapjen e ungjillit, duke jetuar sipas ungjillit, duke u kujdesur për njëri tjetrin dhe duke shpalosur kush është Perëndia dhe çfarë ka bërë. Një predikues i njohur e përmbledh në këtë mënyrë. Jetoni thotë për të mirën e të tjerëve. Vëllezër motra, ne kemi marrë mirësi nga Perëndia. Perëndia ka treguar mirësi ndaj nesh dhe ne jemi qytetarë të mbretërisë Perëndisë këtu në tokë, jo për veten tonë, por për të jetuar për mirësinë e tjerë, për të treguar mirësinë e Perëndisë ndaj të tjerëve. Dhe ai thotë, jetoni për të mirën e tjerëve, jo për veten tuaj. Jetoni duke qenë krenar se kujt shteti i përkisni. Jetoni në përputhje me vlerat dhe synimet dhe pasqyrimin e këtij shteti. Pra ne jemi të mbretërisë Perëndisë. Ne jemi në këtë botë me një mision të caktuar. Pra kisha edhe një herë është një koloni e Perëndisë me një mision në botë që të jetë sa më tërheqëse për botën. Që bota të njohë kush është Perëndia dhe çfarë ai ka bërë. Dhe jetoni pra si qytetarë të diellit dhe jo si qytetarë kësaj bote. Në fakt apostulli Paul në kapitulli 3, vargu 20 e ripërsëriti një gjë. Shikoni pak të Filipianeve 3:20. Thotë këtë, pra nuk është diçka që e nxorra unë nga xhepi. Se dikush thotë, ke folur deri tani për qytetari, por nuk e shoh se ku është. Megjithëse është në brenda fjalëve, në vargun 27, por shikoni vargun 23:20, sepse qytetaria jonë thotë është në qiell. Jemi qytetarë të qiellit, mbretërisë Perëndisë thotë. Prej nga dhe presim me durim shpëtimtarin Zotin ton, Jezu Krisht, Zotin Jezu Krisht. Tani të jetosh si qytetar të qiellit do thotë që nga çfarë udhëhiqemi ne? Ne jemi qytetarë të mbretërisë Perëndisë do thotë që udhëhiqemi nga ligjet e Perëndisë, jo nga ligjet e kësaj bote. Do thotë që ne kemi do të jetojmë sipas drejtësisë Perëndisë, me besimin dhe dashurinë dhe shërbimin dhe adhurimin e Perëndisë.
Pra, jo të kësaj bote. Dhe Biblia thot qartë që ne jemi shpëtuar nga mbretëria e errësirës, nga mbretëria e vetes, sipas Kolosianëve 1:13, dhe jemi vendosur në mbretërinë e birit të tij të dashur. Pra ne kemi ndryshuar status nga mbretër të vetes, nga mbretëria e errësirës, mbreti ynë është Jezu Krishti, në mbretërinë e tij, në një qytet të ri në qiell, në një komunitet të ri, në një bashkësi shpirtërore, në një kishë qiellore, sipas Hebrejve 12:22-23. Kjo është çfarë është duke thënë apostulli Paul. Pra le të kujtojmë se kush jemi ne dhe për çfarë jemi këtu në botë. Dhe si e bëjmë neve këtë. Pra, ne, kisha e Krishtit, si qytetarët e mbretërisë së Perëndisë, duhet jetojmë në një mënyrë, thot, si, të denjë për ungjillin. Çfarë do thotë sipas ungjillit? Do thotë që ne jetojmë në përputhje me atë çfarë ne dimë, në përputhje me atë çfarë ne mësojmë, në përputhje me atë çfarë ne predikojmë, me atë çfarë ne besojmë, me një integritet shpirtëror. Pra do thotë që jeta jonë përputhet me ndryshimin që sjell ungjilli. Ne themi që ungjilli ndryshon jetën, po jetojmë neve në përputhje me atë ungjilli që ne përpiqemi të predikojmë. Pra, ungjilli i Krishtit do thotë që ne jo vetëm marrim faljen e mëkateve, do thotë që ne jo vetëm jemi bërë të drejtë nga ana pozicionale, por sjell edhe ndryshimin në mënyrën se si ne jetojmë në përputhje pikërisht me këtë ungjill. Pra krishterët duhet jetojnë sipas ungjillit, në dritën e ungjillit, duke shpalosur kush është Perëndia dhe çfarë ai ka bërë. Jeta jonë duhet pasqyrojë ungjillin në kuptimin që duhet pasqyrojë dashurinë e Perëndisë, duhet pasqyrojë faljen e tij që ai ka treguar ndaj nesh, duhet pasqyrojë drejtësinë e tij, duhet pasqyrojë gjallërinë e jetës së re që ai ka sjellë në ne, gëzimin që ne kemi në Jezu Krishtin, lirinë e madhe që ne kemi në Jezu Krishtin, lirinë nga mëkati dhe përulësinë si njerëz Perëndisë që ne nuk jemi të mirë nga vetja jonë, por është krejtësisht për mirësisë dhe drejtësisë që na ka dhënë Jezu Krishti. Edhe një predikues i njohur përsëri e përmbledh mesazhin e Palit mjaft mirë duke thënë: vetëm kur kisha jeton sipas mesazhit të saj dhe me kishë kanë fjalën ju dhe unë. Pra dhe njerë, kur ne si kish, pra kur ju dhe unë jetojmë si kisha, vetëm kur mishërojmë në sjelljen tonë çfarë ne besojmë, vetëm kur ne kemi besueshmëri dhe vetëm kur kisha ka integritet, mesazhi i saj është i qartë dhe i besueshëm. Arma më e fuqishme e kishës është integriteti i saj. Dhe kur kisha nuk sillet në mënyrë të denjë sipas ungjillit të Krishtit, e humbet mundësinë e saj për sa i përket aftësisë së saj për të përfaqësuar denjësisht Krishtin dhe veprën e saj në botë. Kisha nuk mund të jetojë në kundërshtim me teologjinë dhe mesazhin e saj. Është pa mundur. Pra të jetosh në mënyrë të denjë sipas ungjillit do thotë jetoni në një mënyrë të tillë që e bën ungjillin sa më të besueshëm nga njerëzit. Sjellja juaj të jetë njësoj, sikur unë thot Pali të jem aty, sikur unë mos jem aty. Pra të jetosh sipas ungjillit do thotë që kisha jonë, jetët tona, duhet të dëshmojnë për dashurinë e madhe që Perëndia ka treguar ndaj nesh, dhe këtë që dashuri në fakt përcjellet tek të gjithë njerëzit, dhe ne i duam njerëzit jo sepse janë të mirë, jo sepse njerëzit e tjerë janë të. Vëllezër, ndaloni për një moment një sekond. A besojmë ne vërtet që Perëndia na don neve? Ka ndonjë? A besojmë apo? Po pse na do Perëndia? Sepse jemi të mirë, sepse jemi të bindur, sepse jemi të dashur? Jo, Perëndia na deshi kur ne ishim mëkatarë. Pse ne kemi problem të duam mëkatarët? Pse ne kemi problem të duam të padrejtët? Pse ne ankohemi ndaj botës? Pse themi njerëzit janë kështu? Perëndia nuk u ankua për ne, Perëndia nuk na dënoi, por Perëndia dërgoi birin e tij në dashur të shpëtonte atëherë kur ne ishim mëkatarë. Pra pse të mos jetojmë atë mesazh që ne themi? Perëndia na deshi kur ne ishim mëkatarë. Pse nuk e jetojmë këtë mesazh që ne themi që besojmë? Perëndia do mëkatarët. A nuk duhet i duam ne mëkatarët? Perëndia është i mirë me ne mëkatarët? As duhet jemi ne mirë me mëkatarët? Perëndia nuk u jep mëkatarëve ato çfarë meritojnë? Perëndia nuk na jep neve drejtësisht çfarë ne meritojmë? Po ne pse kërkojmë që njerëzit të jenë të drejtë me ne? Pra shikojmë, pra nuk po jetojmë sipas ungjillit. Kam frikë. Kështu që ungjilli është tepër i rëndësishëm. Pali e thekson qartë, ai është mirënjohës Zotit që ata po e vërtetojnë ungjillin, po e mbrojnë ungjillin, po e tregojnë me jetën e tyre ungjillin,
edhe e ka thënë tashme 1:5, 1:7, 12, 9:11, lutet për këtë gjë. Pra ungjilli është mesazhi kryesor që ne kemi në Zotin motra. Apo jo? Ungjilli është mesazhi i kishës. Perëndia e deshi aq shumë botën sa dha birin e tij për shpëtimin e mëkatarëve. Pra ky është mesazhi që ne kemi. Apo jo? A nuk duhet të jetojmë këtë mesazh që ne themi që besojmë? Kisha duhet jetojë në përputhje me mesazhin që thotë që ka besuar dhe është shpëtuar. Pra, ungjilli është mesazhi ynë kryesor edhe për botën, por ne duhet ta jetojmë këtë mesazh. Ungjilli është nderi i Jezu Krishtit, në fakt. Ungjilli është integriteti i kishës. Kur ne nuk jetojmë siç thotë ungjilli, e di çfarë jemi duke thënë? Jemi duke thënë që Jezusi është gënjeshtar. Jemi duke thënë që ne realisht nuk besojmë që Perëndia na deshin e mëkatarët. Realisht ne nuk po besojmë që ne jemi mëkatarë dhe po themi që mesazhi i tij është thjesht një mesazh sharlatan si gjithë fetë e tjera, asgjë më shumë. Fjala e tij nuk është e vërtetë, ne nuk jetojmë sipas ungjillit. Ungjilli është nderi i Perëndisë. Ungjilli është mënyra se si Perëndia tregon se kush është ai. Çfarëdo që ne bëjmë, ne duhet sigurohemi që po jetojmë sipas ungjillit. Mesazhi i tij, pra mesazhi i faljes dhe i hirit Perëndisë, e fuqisë transformuese të tij, do të jetë kjo mënyra se si ne jetojmë çdo ditë. Dhe vjen re në vargu 27, apostulli Paulli thotë që kur të vi e të ju shoh ose nga larg ose kur të jem aty të dëgjoj për ju, për çfarë? Apostulli Paulli thotë nëse lirohem, nëse kur vi për Afroditi, apo kur çoj Timoteun të më flas për juve, apo kur vi thotë të jem me ju, dua të dëgjoj një gjë për jush. Një gjë vetëm, një gjë ka rëndësi thotë, një gjë më shqetëson, një gjë unë lutem thotë për juve. Një gjë po kërkoj për ju. Një gjë u urdhëroj. Jetoni thotë si qytetarë të mbretërisë së Perëndisë në një mënyrë të tillë që jep besim, kredibilitet ungjillit të Jezu Krishtit. Ne jemi vëllezër e motra, përfaqësues të Perëndisë. Ne mbajmë emrin e Jezu Krishtit. Ne jemi ambasadorë të Jezu Krishtit në botë. Ne shpalosim ungjillin e Krishtit me jetën tonë, karakterin e Perëndisë, në botë që është në mëkat dhe në ligësi. Një autor i njohur, C.S. Lewis, shkruan kështu: nëse lexoni historinë, do të zbuloni thotë që të krishterët që kanë bërë më shumë në këtë botë ishin pikërisht ata që menduan më shumë për botën tjetër. Është për vetë faktin se të krishterët kryesisht nuk po mendojnë për botën tjetër, që nuk kanë ndikim thotë në këtë botë. Pra, ai po thotë që ne jemi kaq shumë të dhënë mbas kësaj bote, sa nuk po mendojnë që bota jonë e vërtet, qytetëria jonë e vërtet është në qiej, nuk jemi këtu që kemi ngrehur çadrat që do jetojmë përgjithësi, por duke mos menduar për atë, thotë, ne nuk bëjmë asgjë për këtë botë. Ato thotë që mendojnë shumë për atë botë, bëjnë shumë për këtë botë. Ata thotë që mendojnë shumë për këtë botë, nuk bëjnë asgjë për këtë botë. Edhe këtë mëngjes unë njoftoj në fakt që vëllezër motra le të shqyrtojmë secili prej nesh. Secili prej nesh, nëse po jetojnë në mënyrë të denjë sipas ungjillit të Jezu Krishtit. Për përparimin dhe gëzimin ton në Zotin ton. Edhe le të kemi parasysh tre gjëra kryesore si zbatim, para sa të kalojmë tutje. Le të kujtojmë vetes ton këtë mëngjes. Kujtojmë që ne jemi qytetarë të qiellit, dhe jo qytetarë të tokës. Pra ne duhet jetojmë si qytetarë të qiellit dhe jo si qytetarë të kësaj bote. Një botë në fakt që po kalon, e para vjetrit të thotë 2:9-11. Le të jetojmë sipas mesazhit të ungjillit, sipas asaj që themi që besojmë. Dhe le të thellohemi më thellë në ungjillin, le të kuptojmë më mirë dhe le të jetojmë sipas këtij ungjilli që ne duam të shpallim. Pra kemi parë që gjë më e rëndësishme për ne si krishterë, për ne si kish, për gëzimin tonë, për kënaqësinë tonë më të madhe, është që çfarë? Që ne të jetojmë sipas ungjillit. Kjo është për ne gëzimi dhe kënaqësi më të madhe. Pastaj, le të shikojmë arsyeën kryesore. Apostulli Paulli thotë qëndroni të palë kundër në Zotin me një frymë dhe shpirt të përbashkët, thotë duke luftuar për përhapjen e ungjillit dhe duke mos u trembur thotë nga kundërshtarët e ungjillit të Krishtit. Le ta çpaketojmë të gjithë këtë. Pra le të marrim pra ajo çfarë ne duhet të kuptojmë është që në mënyrë që ne të vazhdojmë përjetojmë gëzimin e Zotit. Pra gëzimi ynë është Jezu Krishti apo jo?
Nuk varet nga rrethanat, nuk varet se çfarë është duke ndodhur. Kështu që në mënyrë që të përjetojmë gëzimin e Zotit, ne vazhdojmë të qëndrojmë në Zotin, me një frymë të përbashkët për kushtimin. Krah për krah njëri tjetrit për ungjillin, sipas Ungjillit. Dhe le të shikojmë se fillim fare arsyeën kryesore, se gjën kryesore që vazhdon apostulli Paulli thotë. Së pari thotë qëndroni fort, që do thotë të dëgjoj për ju, thotë, çfarë do të donte Gjonti Paulli për ta. Pra çfarë do të donte Krishti këtë mëngjes na thoshte neve këtë mëngjes. Çfarë na thot Krishti këtë mëngjes? Qëndroni fort. Çfarë do thotë të qëndroni fort? Do thotë që duhet të qëndrojmë të palëkundur në Zotin. Duke hedhur rrojnë në Zotin, në fjalën e Tij, duke e dashur Zotin, duke shpresuar tek Ai, duke mbajtur fort tek Ai, duke mbajtur fort te fjala e Tij dhe duke jetuar në përputhje me këtë Ungjill që ne themi që ne besojmë se mund ta përmbledhim me pak fjalë. Pra, ajo çfarë do thotë të qëndrosh fort, do thotë që çdo ditë të jetës tonë, do të mos rënemi duke shkuar tek fjala e Perëndisë, në mënyrë që të hedhim rrojnë në jetën tonë në fjalën e Perëndisë, të ripërtërim marrëdhënien tonë me Perëndin, të njohim Perëndin përmes fjalës së Tij, të njohim çfarë Ai do prej nesh, në mënyrë që ne të mësojmë që të jetojmë në bindje çdo ditë ndaj fjalës së Tij. Dhe në këtë mënyrë ne qëndrojmë në botë. Fjala e Zotit na mëson këtë jo vetëm këtu, por na mëson në plot vargje të tjera të Biblës. Për këtë flitet e Romakëve 14:4, Galatët mundi mbani shnim, nëse doni, Galatës 5:1, e para Thesalonikës 3:8, 2 Thesalonikës 2:15, e para Korinthëve 16, 13 dhe 14. Pra, ideja është këtu, vëllezër motra, që ne jemi populli i Perëndisë. Dhe jemi këtu në botën e mëkatit, në botën e mashtrimit dhe në botën e djallit, dhe ne duhet patjetër që duhet të mbahemi fort në fjalën e Perëndisë. Duke mos bërë asnjë kompromis as me mëkatin, as me botën, as me gënjeshtrën. Ne nuk duhet të lëmë asnjë lloj shtegi jetës tonë në të vërtetën. Kjo do të thotë që të qëndrojmë në Zotin në mënyrë të patundur edhe në mes të vështirësive, edhe në mes të sprovave, që të vërtetojmë që Zoti ynë është i vërtetë, që të vërtetojmë që Ungjilli i Tij është i vërtetë. Edhe në mes të përqeshjeve, edhe në mes të talljeve, edhe në mes të çdo lloji situate siç ne do shikojmë në vargjet 28 deri në 30. Apostulli Paulli të njëjtën gjë thotë te Filipianeve 4:1. Thotë: "Prandaj vëllezër të dashur dhe fort të dëshiruar gëzimin dhe kurora ime, qëndroni kështu në Zotin, o shumë të dashur." Qëndroni thotë në Zotin. Dhe një predikues përsëri me pak fjalë e shpreh kështu. Fjala e përdorur këtu është e një ushtari që nuk lëviz nga vendi i tij, që ju do të qëndroni në pozicionin tuaj dhe nuk do të lëvizni, pa kompromis me gabimin, pa kompromis me mëkatin, një dëshmi e palëkundur e fjalës Perëndisë dhe Krishtit Perëndisë. Qëndroni fort, mos lëvizni nga ana doktrinare, mos lëviz nga sjellja jote aty ku ti duhet të jesh. Pa lëvizje. Mani mend besoj ju gjithë vitin 1997 apo jo. Ambasada amerikane u vendosën, vendosë ishte e parë që mendojon shqiptarët nëse qytetarë kishin parë marinca amerikan. Dhe mbaj mend që kur shikoja më shumë përshtypje. Ishin aq të trajnuar dhe do të thonë trajnuar që në një mënyrë të tillë që asgjë, askush nuk ish përqendronte. Edhe mund të shkosh të bësh çfarë do lloj veprimi përpara atyre, ai ishte tepër i fokusuar. Nuk i lëvizte dot as edhe qerpiku. Nuk kishte rëndësi se çfarë ishte, ai ishte fokusuar në detyrën e tij. Edhe aty kemi një tablo në fakt e jetës tonë. Ky duhet të jetë qëndrimi jonë. Asgjë nga kjo botë nuk duhet na tërheqë vëmendjen. Asgjë kësaj bote. Asnjë gjë kësaj bote nuk duhet na shpërqendrojë neve, duke mos harruar pse jemi ne në këtë botë. Dhe Zoti Jezusi Krishti te Mateu 7:24 na thotë të ndërtojmë jetën tonë në mënyrë që të jetë e fortë, e qëndrueshme kur vijnë sprovat, kur vijnë vështirësitë, kur vijnë stuhitë, siç thotë ai, duhet ta ndërtojmë mbi fjalën e tij, mbi zbatimin e fjalës së tij. Edhe ai thotë te Mateu 7:24, prandaj ai që dëgjon këto fjalë të mia dhe i vën në praktik, mund të krahasohet prej meje me një njerëz të zgjuar që e ka ndërtuar shtëpinë e tij diçka. Ky është gëzimi. A duhet të ndërtojmë jetën tonë mbi fjalën e Krishtit, mbi zbatimin e fjalës së Krishtit. Prandaj vëllezër motra, ju ftoj këtë mëngjes që çdo ditë të shkojmë te fjala e Perëndisë, të vazhdojmë të shkojmë te fjala e Perëndisë, që ne të jetojmë sipas fjalës së tij. Dhe nëse keni lënë vazhdore fjalën e tij, le të mendojmë dhe
le të vazhdojmë të kërkojmë Zotin vullnetin e Tij për jetën tonë në fjalën e Tij patundër. Pra ne jemi thirrur pra në këtë gjë, pra çfarë na thret fjala e Perëndisë. Një gjë ka rëndësi, jetojmë sipas Ungjillit, po si jetojmë sipas Ungjillit, duke qëndruar fort. Duke qëndruar fort në Ungjillin, duke qëndruar fort në fjalën e Perëndisë. Dhe këtu shikojmë tani mënyrën e parë se si ne qëndrojmë fort. Edhe thotë qëndroni fort në një frymë me një përkushtim të përbashkët. Dhe vinë re vazhdim fundi vargjes së 7 të qëndroni me përkushtim të përbashkët në frymën e shenjtë. Tani ne nuk qëndrojmë thotë vetëm, por qëndrojmë së bashku me një qëllim të përbashkët. Pra gjithë pasazhin, në fakt edhe një mbani mend, ju thotë, u është drejtuar gjithë kishës. Pra vetëm në mënyrë si ne qëndrojmë në një frymë me një qëllim të përbashkët së bashku. Pra nuk qëndrojmë vetëm. Pra nuk ka besimtarë të vetëm që qëndrojnë vetëm. Besimtarët janë supozuar të qëndrojnë së bashku. Dhe të jesh i përkushtuar, do të jesh i përkushtuar ndaj Zotit, ndaj fjalës së Tij, do thotë i përkushtuar që së bashku për Ungjillin. Pra nuk mund të themi që jemi përkushtuar ndaj Zotit dhe nuk jemi përkushtuar së bashku ndaj njëri tjetrit për Ungjillin. Pra gëzimi ynë varet nga përkushtimi ynë ndaj Zotit dhe përkushtimi ynë ndaj njëri tjetrit me një qëllim përbashkët, krah për krah njëri tjetrit për Ungjillin e Jezu Krishtit. Edhe ky përkushtim pikërisht shihet ndaj Zotit, pra ne nuk mund të themi që jam përkushtuar ndaj Zotit dhe nuk jemi përkushtuar ndaj njëri tjetrit. Pra përkushtimi ndaj Zotit shihet në përkushtimin në një qëllim të përbashkët ndaj misionit që na ka dhënë Krishti. Edhe Pali thotë, të dëgjoj thotë të dëgjoj për ju se qëndroni fort në një frymë, duke luftuar bashkë me një shpirt për besimin e Ungjillit. Pra mbani mend se këto janë fjalë drejtuar të gjithë besimtarëve edhe një herë në kishë, janë drejtuar gjithë neve. Edhe rënditja e fjalëve në origjinal fakt është në një frymë, nëse shikoni nga ekrani, qëndroni thot fort në një frymë, jo duke luftuar bashkë me një shpirt, por thot me një shpirt duke luftuar bashkë. Tani, më lejoni të shpjegoj pak çfarë po thotë apostulli Pali në këtë varg. Fraza një frymë mund të merret në fakt në dy kuptime. Fjala një frymë në këtë mund të merret ose i referohet frymës së shenjtë që banon të gjithë besimtarët, kështu që uniteti dhe përkushtimi i përbashkët i besimtarëve për të jetuar sipas Ungjillit dhe për të jetuar për përparimin e Ungjillit është rezultat i punës së frymës së shenjtë, rezultat i nënshtrimit tonë ndaj frymës së shenjtë, ecjes në frymë. Por gjithashtu edhe fjala në frymë mund të referohet edhe një mendje të vetme, pra me një frymë të vetme, me një frymë të përbashkët. Tani është e vështirë të përcaktosh se çfarë ka pasur Pali në mendje, tamam, por duket më e përshtatshmja, më e mundshmja, edhe nga ajo çfarë ne shohim kapitullin 4, kapitullin 2 vargu 1 deri në 4, që referohet frymës së shenjtë. Besimtarët të udhëhequr dhe të mbushur me frymën e shenjtë, duke ecur në frymë, janë në gjendje të ecin të në një njëjtin drejtim, sepse edhe një herë, le të përpiqemi ta kuptojmë pak. Nëse unë jam duke jetuar për veten time, për qëllimet e mia, dhe Krishti është duke shkuar këtej, nga jam duke shkuar. Krishti është këtej. Unë jam duke ecur këtej. Dakor? Krishti është andej. Por ama, shikoni çfarë, nëse ne të gjithë si besimtarë jemi të nënshtruar të gjithë frymës së shenjtë, jemi të gjithë duke ecur ndaj frymës në frymën e shenjtë, nga jemi duke shkuar. Këtej, gjithë, do thotë që jemi në të njëjtin drejtim. Do thotë që jemi bashkuar të gjithë së bashku në një unitet të përbashkët për ndjekur Krishtin, për jetuar sipas Ungjillit dhe për të përhapur Ungjillin. Pra vetëm në mënyrë se si ne mund të jemi së bashku është se të gjithë jemi duke ndjekur Krishtin së bashku. Apo jo. Kështu që Pali thot në tutje, thot pra ideja është që besimtarët të udhëhequr të mbushur duke ecur në frymën e shenjtë, qëndrojnë të patundër në një frymë të përbashkët. Pra si dallohet që ne jemi të mbushur me frymën e shenjtë, po ecim me frymën e shenjtë. Ne kemi një përkushtim të përbashkët, jemi vënë krah për krah njëri tjetrit për të jetuar sipas Ungjillit dhe për të predikuar Ungjillin. Pra si mund ta dimë ju këtë mëngjes, ju jeni këtë mëngjes sot edhe ju mund të thoni, a jam unë duke ndjekur Krishtin? A jam unë i mbushur me frymën e shenjtë? A jam unë duke ecur me Krishtin? Pyetja ime për ju, a jeni? Ne jemi në një frymë të përbashkët, pra me një përkushtim të përbashkët, krah për krah njëri tjetrit, duke luftuar së bashku për Ungjillin. Duke jetuar
ungjillin duke luftuar së bashku për ungjillin. A kjo është dhe Zoti po na thret neve si kish në frymën e shenjtë të përkushtohemi me një frymë, me një përkushtim të përbashkët për të jetuar sipas ungjillit dhe për të shpallur ungjillin e Jezu Krishtit. Krah për krah njëri tjetër, përkupimi dhe pasioni vëllezër dhe motra. Nëse jeni besimtarë i Jezu Krishtit, jeni ndjekës së Jezu. Përkupimi joni vetëm, cili duhet të jetë? Të jetojmë sipas ungjillit dhe të përkushtohemi njëri tjetrit, krah për krah njëri tjetrit të bëj përpara ungjillit e Jezu Krishtit. Pra, përkupimi, lutja, përkushtimi i çdo besimtari të kësaj kishës se cilit prej nesh është të bëj përpara ungjillit e Jezu Krishtit, të predikohet ungjilli sa më shumë njerëzve, të njihet sa më shumë kush është Jezu Krishti, të njihet sa më mirë Jezu Krishti. Ky është misioni që ne kemi. Të gjëna thret fjala e Perëndisë të mëngjesit. Të gjithë besimtarët pra duhet luftojnë me këtë unitet të përbashkët, me këtë përkushtim të përbashkët për përhapjen e ungjillit. Vëllezër e motra, nëse ne nuk kemi përkushtuar këtë mëngjes, ka hir në Zot. Zoti po na thret neve këtë mëngjes që ne të së bashku të luftojmë me një qëllim të bashkët, me një përkushtim të përbashkët për ungjillin e Jezu Krishtit. Tani, besoj të gjithë ju e keni parë filmin Spartanët, apo jo? Sa për ju nuk e keni parë? Filmin Spartanët, me 300 Spartanët. Është një film fakt që vlen ta shikoni. Unë nuk ju rekomandoj ndonjëherë filmat nga këtu përpara, po. Ushtria e vogël e Spartanëve drejtuar nga Leonidas vetëm me 300 ushtar i bëri ball ushtrisë më të madhe të kohës, ushtrisë së Xerxit të madh, e bllokoi atë për 3 ditë dhe vetëm përmes një tradhtie ata arritën të vrisnin ushtrimin për 300 mbretërisë. Dhe motra. Në qoftë se ne qëndrojmë krah për krah njëri tjetrit, duke jetuar sipas ungjillit, për ungjillin, nuk ka rëndësi sa kundërshtarë ne kemi në Tiranë apo në gjithë Shqipërinë apo në gjithë botën. Nuk ka asnjë gjë që mund na mund neve. Në qoftë se qëndrojmë një me një, krah për krah, në një rrugë si ushtarë të Spartanit, ushtarët e Leonidas. Por ama, Jezu Krishti është mbreti ynë. Dhe pavarësisht se ne mund ndjehemi pak, ai tashmë ka fituar betejën me frymën e tij që banon në ne, ne mund ecim përpara. Ne të gjithë së bashku mund të jetojmë dhe shpallëm ungjillin botës. Pra beteja jonë është për ungjillin. Të jetojmë sipas ungjillit dhe të shpallim njerëzve ungjillin. Vëllezër motra, a do të përkushtohemi sot së bashku? A do të përkushtohemi Jezu Krishtit duke përkushtuar njëri tjetrit për ndjekur Krishtin, për jetuar sipas ungjillit. Çfarë shikon bota në jetën tonë? A shikon që po ndjekim Krishtin? A shikon të përkushtuar ndaj njëri tjetrit? A shikon ne të përkushtuar ndaj ungjillit të tij, për jetuar sipas ungjillit të tij, për të shpallur ungjillin? A shikon bota që Krishti është kënaqësia jonë më e madhe? A shikon bota që Jezusi është gëzimi ynë më i madh? Që është gëzimi i vërtet. A shikon bota që jeta jonë është Krishti dhe vdekja është fitim? A shikon bota që ne jetojmë për Krishtin? Punojmë dhe shërbejmë Krishtin. Vëllezër motra, le të pendohemi të gjithë. Dhe le të përshkohemi rreth Krishtit. Dhe le të vërtitet rreth jeta jonë të jetojmë për Krishtin. Jeta jonë të jetë Krishti. Edhe ne do të njohim kënaqësinë dhe gëzimin më të madh të Jezu Krishtit. Dhe shkurtimisht unë s'do të ndalem te kjo, po qëllimi e kemi thënë tashmë, qëllimi i qëndrimit ton të përbashkët, duke luftuar së bashku për çfarë? Për besimin e ungjillit. Pra që njerëzit e humbur, njerëzit e kësaj bote, të dëgjojnë ungjillin, të dëgjojnë për Jezu Krishtin, kush është ai dhe çfarë ai ka bërë. Dhe të shikojmë në tutje mënyra e dytë. Pra kemi parë mënyrën e dytë duke qëndruar fort së bashku, krah për krah njëri tjetrit, duke jetuar sipas ungjillit, për ungjillin, për përparimin e ungjillit, për besimin e ungjillit, dakor? Por mënyra e dytë, shikoni mënyrën e dytë. Na pra jemi bashkuar bashk, por kemi edhe kundërshtar, dakor? Dhe duke qëndruar së bashku ndaj kundërshtarëve thot me guxim.
dhe të motra, ne sulmohemi apo jo nga bota, sepse ne i përkasim Krishtit, dhe kur ne jetojmë sipas Ungjillit, kur jemi përkushtuar ndaj fjalës së Tij, kur jemi përkushtuar të ndjekim Krishtin, ne do të hasim kundërshti për Ungjillin. Ne do të hasim kundërshtime, qoftë psikisht, qoftë edhe si individ. Pra bekimit e Krishtit, edhe një herë vëllezër motra, janë për ata që janë të gatshëm të vuajnë edhe për Krishtin, për Ungjillin e Tij. A jeni ju i gatshëm të vuani për Krishtin? Për përhapjen e Ungjillit të Tij. Pali thot, jam në vargojnë e Krishtit. Jam në vargojnë, thot, për Krishtin. Për Ungjillin e Tij, për vërtetimin dhe mbrojtjen e Ungjillit të Tij. Por le të shikojmë. Spari, me guxim thot ndaj kundërshtarëve të Ungjillit. Apostulli Pali 3 thot, duke mos lënë të trembëni nga asnjë gjë nga kundërshtarët. Pra na bën thirrje neve këtë mëngjes, të jetuar si qytetarët e mbretërisë së Perëndisë. Ne kemi fuqinë e Perëndisë, ne përfaqësojmë Perëndin, ne si njerëz të Tij do hasim kundërshtime, por thot nuk duhet të trembeni, thot nga asnjë kundërshtar, nga ata që kundërshtojnë. Ne duhet të vazhdojmë të jetojmë për Krishtin, duhet të vazhdojmë duke predikuar Ungjillin, në mes të sprovave, në mes të vështirësive, në mes të përndjekjeve, në mes të përndjekjeve, në mes të talljes, në mes të përqeshjeve, pra ne duhet i presim kundërshtimet, nuk duhet të habitemi nga kundërshtimet, nuk duhet të befasohemi për tyre, duhet jemi përgatitur për tyre, sepse bota është në mëkat. Bota është në errësirë. Bota dërgjet në ligësi, kështu që nuk duhet të habitemi çfarë bën bota. Kjo është çfarë bën bota, sepse tillë është bota, është në errësirë, është në mëkat. Pra ne nga ana tjetër duhet të qëndrojmë në Zotin, duhet të qëndrojmë në hirin e Tij të patundur. Dhe vëllezër motra, apo trembemi ne nga kundërshtarët e Ungjillit. A kemi frikë nga ato se punojmë, çfarë do mendojnë ato për ne? Oh, çuçi apo do vallai madh. Çish ky Krishti një fshatar aty Palestinë, akoma merret me të. Akoma merret me të gjëra, që budallai madh. A kemi cila është dëshira më e madhe e jonë dhe vendi punës? Njët Krishti, a jemi kështu të sa më rahat me njerëzit? Apo jemi me guxim duke folur aty dhe kush jemi në Krishtin, çfarë ka bërë Krishti, duke shpallur Krishtin. Pra nuk duhet të trembemi nga kundërshtarët tanë. Le të mos trembemi, le të ecim patundur së bashku, të jetojmë për Zotin, duke qenë krah për krah njëri tjetrit, duke luftuar për përhapjen e besimit të Ungjillit. Tani, me lejoni të them dy gjëra kryesore, çfarë ndodh kur ne trembemi, kur nuk trembemi, falni. Mund të them edhe çfarë ndodh kur trembemi, por me guxim qëndrojmë së bashku, jetojmë dhe shpallim Ungjillin. Në fakt, është e dyta, kjo është tregues tot humbje për ata nga Perëndia. Kjo është një provë humbje. Cila është prova e humbjes për jo besimtarët thot, për kundërshtarët e Ungjillit? Kur ne qëndrojmë me guxim, çfarë ndodh? Besimtarët në fakt thot, kur shikojnë qëndrimin ton, kur qëndrojnë guximin ton, kur shikojnë se si ne jetojmë, me një gjë në mendje, përjetuar për Krishtin, me një qëllim të përbashkët, kjo është një provë humbje për kundërshtarët. Në fakt, nga Perëndia i provon atyre që ata janë të humbur. Kauza e tyre është e humbur. Pra le të qëndrojmë të patundur në Ungjillin, duke jetuar sipas Ungjillit, duke predikuar Ungjillin. Shembulli më i madh është Zoti Jezu Krisht. Ai në fakt jetoi në botë si drita e botës. Bota nuk e deshi, bota në fakt e urreu, në fund fare bota e kryqëzoi. Bota është mësuar fakt me mëkatin. Bota është mësuar me errësirën. Prandaj kur të herë që sheh dritën, e urren dritën, kur të herë që na shikon mënyrën se si ne jetojmë sipas Ungjillit, dhe u shpallëm Ungjillin, bota do të na urrej. Bota nuk e do dritën. Kështu që nëse jemi përkushtuar në jetën tonë për të jetuar sipas Ungjillit, për të shpallur Ungjillin, ne jemi duke manifestuar Ungjillin, jemi duke manifestuar fuqinë e Perëndisë, jemi duke manifestuar hirin e Tij, dhe bota do të reagojë me përndjekje, mund të reagojë me përqeshje, mund të reagojë me tallje, mund të ndjek forma të natyrës për të hequr nga vendi i punës, pra gjitha llojet forma do të përpiqet bota sepse nuk i pëlqen. Por kjo është një tregues humbje. Por shikoni me tutje apostulli Paul thotë kjo është një tregues shpëtimi nga Perëndia për ju. Pse Perëndia lejon përndjekjen në jetën tonë? Një arsye është sepse është tregues i shpëtimit tonë, ndërsa për ata që nuk besojnë është shenja e shkatrimit të tyre. Ju të gjithë dini për ato kubat e sheqerit apo jo? Janë kubat e sheqerit që janë shumë fortë dhe nuk treten me një herë në kafe apo në çaj apo çfarë kudo që të hidhin. Në një farë mënyrë edhe të krishterët duhet të jenë të tillë. Karakteri jon njerëzor, pra karakteri jon si të krishterë,
nuk duhet të ndryshoj nga koha, nuk duhet të ndryshoj nga vendi, kudo që të jemi, në shtëpi, në punë, në shkollë, me njerëzit apo kudo, karakteri jonë duhet të jetë i njësojt. Ne duhet të jemi i njësojt. Duhet të jemi duke jetuar sipas Ungjillit dhe duhet të jemi duke praktikuar Ungjillin. Pra, nëse jemi të gatshëm të përqeshemi, të tallemi, ne do të shohim që ata do jetë treguesin humbje, por ama është tregues i shpëtimit tonë. Vëllezër motra, nëse ne jemi të gatshëm të vuajmë për Krishtin, për Ungjillin e tij, është tregues që ne jemi të shpëtuar. Edhe një, është tregues që ne jemi besimtarë. Kur besimtarët kur ata personat që kanë frikë dhe e jetojnë jetën e tyre simas është ngrohtë, e heqin rrobat, kur është ftohtë, pra ne si shqiptarë fatkesisht besimin e kemi parë gjithmonë si një rrobë. Është ngrohtë, e heqin. Është ftohtë, e reshë. Pra si mas kohë, fryner, i kryshteri qëndron njësoj. Pra nëse ne jemi të gatshëm të jetojmë sipas Ungjillit, dhe të vuajmë madje edhe për Ungjillin, është një tregues që ne jemi të shpëtuar. Kjo është një tregues i shpëtimit tonë nga ana e Perëndisë. Është tregues i punës Perëndisë, sepse ne mund të qëndrojmë vetëm përmes Krishtit, vetëm mund të qëndrojmë përmes hirit të tij. Dhe në fund fare, dhe ndalemi te burimi i guximit. Pra ne duhet në guxim ta jetojmë Ungjillin dhe ta përshpallim Ungjillin. Por ku qëndron ky guximi jon? Hiri i Zotit është i mjaftueshëm. Nga marrim forcë. Ne marrim forcë nga hiri i Zotit që na ka mësuar të besojmë dhe i njëjti hir që na mëson neve edhe të vuajmë për Krishtin. Vargu, shikoni edhe një herë vargun vargu 29, sepse ju është dhënë hir thot për Krishtin, jo vetëm që të besoni në të, por edhe të vuani për të. Pra është dhënë hir, pra më lejo të tërheq pak vëmendjen këtu. Pse kemi besuar ne? Pse vazhdojmë të besojmë neve në Krisht? Mendon. Sepse ne jemi të aftë të besojmë, sepse ne jemi të fortë, jemi të zgjuar, jemi të mençur, jemi të ditur, dhe disi kur na u prezantua Ungjilli ne arritëm të ndryshe nga të tjerët ne arritëm të besojmë. Jo. Vargu thot, shikoni, sepse ju është dhënë hiri për Krishtin, jo vetëm që të besoni. Pra ne besojmë nga hiri i Perëndisë, ne jemi aftësuar të besojmë nga hiri i Perëndisë, jemi aftësuar të besojmë nga fuqia e Perëndisë. Ne besojmë, por me anë hiri i Perëndisë. Por gjithashtu, edhe në mes të sprovave, edhe në mes të kundërshtimeve, edhe qëndrojmë, sepse thot na është dhënë jo vetëm hir për të besuar në Krishtin, por për hir të Krishtit, për lavdit të Krishtit, na është dhënë hir, thot, që dhe të vuajmë për të. Prandaj, le të jemi guximshëm, le të jemi të fortë, le të mos kemi frikë nga kundërshtarët, sepse hiri i Perëndisë është i mjaftueshëm. Pra hiri i Perëndisë do të tepërojë në çdo situatë, le të mos kemi frikë. Mos u habisni nga vuajtjet për Krishtin dhe për qeshjet e tallë që të më radh, sepse hiri i tij do të jetë me ju. Jezu Krishti është me ju, për t'ju dhënë forcë, për t'ju dhënë hir për të dëshmuar për lavdinë e tij. Dhe vargu 30 në fund fare ne shikojmë dëshminë e hirit. Kjo është e vërtetë thot për të gjithë ata që kanë jetuar për Zotin. Pra, Pali thot që kjo është çfarë ju keni parë tek mua. Pra, kur Pali ishte në Filipi, mbani mend që Pali vuajti për Ungjillin, ra në burg, ra gjithë më radh, ju keni parë thot çfarë më ka ndodhur mua për Ungjillin. Apo jo? Gjithashtu thot, ju e keni dëgjuar, e dëgjoni edhe tani thot, jam në vargojnë për Krishtin. Kështu që Pali thot që kushdo që ka besuar në Perëndin, ka jetuar për Perëndin dhe për lavdinë e tij, do të përndiqet. Por hiri i tij është i mjaftueshëm. Kështu që Zoti këtë mëngjes na thret neve, të cilin prej nesh, a do të përkushtohemi ne si qytetarë të mbretërisë së tij, të jetojmë sipas Ungjillit të tij, sipas Ungjillit të Krishtit. Të jetojmë në shëndëri, dashuri, të qëndrojmë të patundur në Ungjillin, të qëndrojmë në frymën e shenjtë, me një përkushtim të përbashkët, me një unitet të përbashkët, duke luftuar krah për krah njëri tjetrit për hapim lajmin e mirë të Jezu Krishtit. Pa pasur frikë nga kundërshtarët, pa pasur frikë nga askush. Sepse hiri i tij do të na njoftojë. Hiri i Perëndia do të jetë me ne, Jezu Krishti do të jetë me ne. Edhe ai na fton këtë mëngjes të ripërkushtojmë veten tonë, të ripërtërim përkushtimin tonë ndaj Ungjillit, ndaj njëri tjetrit, që gjithë së bashku të jetojmë për Ungjillin
bëjmë për të përhapur ungjillin. Dhe si do të arrijmë këtë? Vëllezër motra, dielli i shpirtit të apostullit Paul ishte Jezu Krishti. Le të jetë dielli i shpirtit tonë Jezu Krishti. Le të vërtetet jeta jonë rreth Jezu Krishtit. Le të përkushtuar jeta jonë ndaj Krishtit, për të njohur Krishtin, për të ndjekur Krishtin, për të shërbyer Krishtin, për të jetuar në fuqinë e Krishtit. Mund të bëj gjithçka me anë të Krishtit që më forcon. Unë mund të vuaj me anë të Krishtit që më forcon. Nuk kam frikë me anë të Krishtit që më forcon. Nuk kam turp me anë të Krishtit që më forcon. Prandaj ai na fton këtë mëngjes që duke jetuar jetën tonë për Krishtin, jeta jonë të jetë Krishti. Çfarëdo që ne bëjmë, çfarëdo që ne themi, çfarëdo që të jetë për atë dhe për natyrën e tij. Për të përhapur lajmin e tij, dashurinë e tij, ungjillin e tij.